dhe gënyen, si derri. Për një muaj me radhë gënyen, e dinin fare mirë, të gjithë e dinin. Ne nuk kemi në një shkop magjik që i marim vesh se kush janë këta. Vetë nga Partia Socialiste thonë, ky është me rekorde kriminale, sepse dhe ata ndjen të poshtruar dhe të përpruar një pjesë e mirë e socialistëve thjeshtë. Shqiptarët shkëlqejnë kudo në botë, kudo, kurse këtu qeverisen nga kriminel. Ky është modeli që duhet të shkatrojmë, për ngritur një model normal europian,